Specialistët për hetimin e krimeve ndaj personit referuan materialet në prokurori, ku filloi procedimi në gjendje të lirë për shtetase BM 19 vjeçe, banuese në Shkodër, për veprat penale, plagosja e rënd me dashje dhe prodhimi, mbajtja, blerja apo shitja pa leje e armëve të ftohta, pasi ditën e djeshme në banesën e saj ka dëmtuar me mjet prerës vëllain e saj të mitër 7 vjeçar, i cili ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Shtetësia BM është dërguar në Spitalin Psikiatrik Shkodër për të marrë asistencën e nevojshme, pasi vuan nga shëndeti mendor. Specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor arrestuan shtetasin FQ 20 vjeç, banues në fshatin Qerret, pasi u kap duke drejtuar automjetin e tij pa leje drejtimi. Gjithashtu specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin EP 22 vjeç, banues në Shkodër, pasi ditën e djeshme, duke drejtuar automjetin e tij me shpejtësi dhe mos respektim të distancës së sigurisë, ka përplasur automjetin me drejtues shtetasin SH 65 vjeç, banues në Shkodër. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme.